Periani, brava, shqyr pyetjen e njëri për Arianin, se na vdiqet Andi Andi. Përshëndetje nga Chicago, përshëndetje nga Peja e Bukur e... Tani po që më preke the unë zemër ti mua. Ti e shumë e bukur, o rregulloj vetot, o nuk rregullohen, se më hëngrën, se kshu i kam bëdes me këtë formë, se do t'i rregulloj. Thuaj diçka për fanë, sa qeni shumë të mirë edhe më vjen shumë keq që kam dalë nga grupi. Të lutem më ktheni përgjigje cili nga djemtë të përputhen të pëlqen më shumë, Bora Zemani. Pse bën si interesante se kuptoj se jam tepër sinqertë e veç vazhdo. Shumë faleminderit. Real Grilli sot butër dibre. Po, vllai po. Ke shumë personalitet, kushte ka inat, zoti ashtoft. Amin, mani shkon shumë. Shumë faleminderit. A do vish në takim me mua se jam me emrin se gjithë aty. Edhe me emrin se unë ti. Sa shumë lexo ke tip se bën si interesante zemra të hëngsha nëse fare. Sa e vogël je me vjalë uli janë real. Jan aty real. A real të tjerët. Po, vazhdoj fjalinë se po ta lexoj dot. Mos lexoj shpejt na kapi koka, po çfarë ti bëjun ta kap gjithë kometat me radhë. Të pëlqeu kënga me Lisës. I kam parë vetëm intron, për zotin se s'kam pas kë. Po ishte shumë nice. Se më dasëm është aty, a ke qenë Gjakob në herë, a një fësara par, a e ke një fësara par emisionit. Kur vje, falimderit vla, Jusofani, Sara pse more me Andin? Pëpsere, e zoom në direkt. Sa shumë Se shkojmë. jemi familja. Dhe familja që ndronë bashko, Hana, okej? Sa e gjatë i pataka 1,77. Mos u la me lëdhe robi e njëri, po s'ke si t'kesh kalëmë se s'të merë njëri kur puth lëdhe robi. Po, ke drejti, ke puthër vetëm atë të cilin ke për të martër jetës sënde. Drejt, më pëlqen. Ku i ke goca? O, mërë, ku i u bërë famosë dhe ti mos ngell ku.